kontratat e fundit, hin 10 milionë euro bashkë. Jo, më kjo është e pavërtetë move. Kjo është e pavërtetë. Buxhetin për investime kapitale kemi 4 milionë që i bën 2 vitet e ardhshme, komuna i Stogut s'ka asnjë investim kapital. Okej, shërbimeve tona. Përgjigja u dha intervenimi ishte. Flasim. Po e dha përgjigjen se thotë jo. Pse na jemi hi ose çush është ligjërisht e mundshme komuna, jo i Stogut, çani komunë tjetër. Më hi bësh Ministrinë e Financave. Ministria e Financave është Ministria e linjës së secilës komunë të Kosovës. Ti hen në projekcion. Prandaj po them ju e fat përgjigjen vetë cekë në projekcionin 3 vjeçar. Shkojmë tutje flasim arsim e shëndetësi. Po nisim me arsimin edhe me Bllakën. Urdhro Bllakaj çfarë do bëni në arsim? Unë veç edhe një duam i thonë kryetarit të Lirit se përsëri me kryetarin. Po, se pastaj ky duhet po tregohet shumë se tregun po thotë nuk kumdosh me hap për shkak fushate. Për shtytmur po, për shtytmur. Mirë po, pse keni marrë gjithë këtë ofenzivë për të shtruar rrugica dhe oborre private? Në për fshatra, në për fshatra private, po, në për fshatra, në për gjithandej. Ato janë rrugë që t'ja le të shojnë njerëz. Qytetarët përshojnë çdo ditë, por kjo është u përdor për vota. Jo, më shumë. E sidomos i keni edhe kandidat që i keni për asambleje që ata lobojnë gjithandej në për lagje. Si ton. Po jo, po ministru oborre private. Atë kandidat për asambleje nuk shtojnë rrugë. Po, bëhet kërkesa dhe bëhet përshkruajtja nga ju. Ajo është komunikim. Zoti Ferrati, është e vërtetë që kjo po bëhet? Po. Në secilin shtator të secillit vetë kushtim, për shkak që gjatë muajve të verës është prezenca e Mërgosës, na e fillojmë ekzekutimet në teren. Kthehëm në faqen tamë në Facebook, shtatorin e kalum, edhe në shtator më herët, edhe një më herët, janë njëjtën plan dinamik që shumica e projekteve zhvillohen në zonat ka frekuentuar. A keni drejt me shtru rrugë private? Rrugë private? Po, edhe oborra. A keni drejt me shtru si komunë? Ku i thu rrugë private? Rrugë të hyrja, që kjo është rrugë private. Kjo. Po ku për ditë që kemë shtru në amre? Po ju i keni shtru se shifet gjithandej. Qush po e di? Po, nashtë ja e ka kontraktuar me Ja, s'ka nashta këtu, nashta s'ka. Jo, po ja Si ata i kanë bërë vet. Ja, si kanë bërë vet. A jeni sigurt që jo se ku i ka 4 milionë euro kontrata? 75% e rrugëve të lagjeve të qytetarëve të komunës së Stogut janë përfunduar. Lagje rregull. Edhe për 2 vjet rregull. Do të jeni kundër. E ka përshtypjen që jeni kundër tyne. Ja, s'jemi kundër tyne, por ajo nuk ju bën mirë as atyre as juve që keni udhëheq. Për 2 vjet. Okej, a flasim për arsim e shëndetësi që mos ta vjen në kujtë kemi ka përsyer një orë që... Me filluar në herë i porë, sa njerëz në burr. Pak relax. Po më pëlqen kjo sensi i humorit. Po e nisim me kandidatin zotin Nimanaj, se Nimanaj sot po insiston në shpalosjet programit, edhe me arsim. Ama në arsim mos ka përcepi për te arsimit. Jo vetëm për ato, je për debatuar. Tek pjesa e arsimit, fillimisht kemi parapas që të ndajmë bursa për gjithë studentët, të potencu më herët, digitalizimi i shkollave dhe me pajisje teknologjike dhe internet të qëndrueshëm, qirë dhe të reja të cilat është nisë një qirë dhe është përfunduar është projekt nga Ministria në nivelin qendror, mirë po është shkput kontratat, është duhet që të bëhet ristrukturimi i sajna dhe vazhdimi i ndërtimit të sajna për vendim të sajna. Gjithashtu do të mbështesim prindërit të cilët i dërgojnë fëmijët në qerdhe e që kanë të ardhura të vogla, dikun rreth 700 euro e të poshtë, ne ti mbështesim me mbështetje financiare të cilët i dërgojnë fëmijët në qerdhe 40 deri në 50 euro në muaj. Pajisje të shkolla me laborator dhe kabinete shkëndësora ku fëmijët përveç mësimit praktik, përveç mësimit teorik, kemë mundësi që të kenë edhe eksperimentin dhe mësimin praktik, trajnimi i vazhdueshëm i mësimdhënësve dhe përgatitja nxënësve për tregun e punës përmes profilit të programeve të caktuara. Sa i përket shëndetësisë, modeli... Shëndetësisë i kthejmë veçanti, arsimit njerë. Urdhro kryetar me arsim. Faleminderit shumë. Kushtrim, kemi ardhur me 46 bursa, jemi me 494 sësh. Kemi ardhur me 6 asistent, jemi për fëmijë me nevojë të veçanta, jemi me 15 asistent. Kemi bërë motjen e nivelit të zhvillimit mësimdhënies edhe gërmëzimit krejt fëmijëve të komunës së Stogut në institucione parashkollore edhe në qerdhe. Kemi profilizuar arsimin profesional si masterikut, janë nënshkruar 38 marrëveshje që shfrytëzojnë 343 nxënës
për punë praktike ose arsim dual.